Ftoj përfaqësuesin e Lëvizjes Vetëvendosje, zotin Albin Kurti, që ta propozojë kandidaten apo kandidatin për kryetare apo kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ju njoftoj se kryetari i Kuvendit zgjidhet me shumicën e votave të të gjithë deputetëve të Kuvendit, së paku me 61 vota për. I nderuar kryesues Dehari, Të nderuar deputetë, Takimet dhe komunikimi imi si kryeministër në detyrë dhe kryetar i subjektit fitues Lëvizja Vetëvendosje me kryetarët e partive të tjera parlamentare kanë vazhduar. Marrëveshje politike nuk kemi ende. Prandaj, që t'i evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. Të nderuara deputete, Të nderuar deputetë, I lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje politike.